Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Vëllezër të nderuar, sot me lejen e Allahut xhalla wa ala do t'i kalojmë disa çaste me njërin nga ajetet kuranore të surës Al-Araf, ajeti 199. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë ajet: Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Thot, bëhu i matur në sjellje ndaj tyre, thirr në të mirë dhe shmangu nga ignorantët. Nga ky ajet, vëllezër të nderuar, do të mësojmë disa rregulla, disa cilësi të cilat duhet t'i ketë besimtari i cili thret shoqërinë e vet, rrethin e vet në islam dhe në punë të mira. Ky ajet na mëson se si të sillemi me natyra të ndryshme të njerëzve. Andaj do të fillojmë fjalë për fjalë ta lexojmë dhe të mundohemi sot pak të meditojmë në ato fjalë të këtij ajeti dhe të nxjerrim dobi dhe rregulla të cilat i kanë përmendur edhe dietarët lidhur me këtë çështje. Andaj thot Allahu azza wa jalla në fillim të ajetit: Khudhil afwa. Bëhu i matur në sjellje ndaj tyre, ndaj njerëzve. Sepse, vëllezër të nderuar, jo të gjithë njerëzit kanë natyrshmërinë e njëjtë. Njerëzit dallojnë në moralin e tyre, në sjelljet e tyre, në edukatën e tyre e kështu me radhë. Andaj ka prej njerëzve që janë të qetë, janë të butë, ka prej njerëzve që janë më të ashpër, më të vrasht, më nervoz e kështu me radhë. Andaj Allahu xhalla wa ala fillim të ajetit po thot: bëhu i matur në sjellje ndaj tyre. Do thot bëhu edhe falës, se el afu është edhe me fal. Do thot je i gjerë ndaj njerëzve, ndaj natyrave të ndryshme të njerëzve. Mos prit që gjithë njerëzit të kenë natyrshmërinë, moralin, edukatën e njëjtë. Jo, njerëzit dallojnë, si thamë më herët. Ka prej tyre me natyra të ndryshme. Andaj, thirrsi, besimtari, i cili thret në rrugën e Allahut xhalla wala, duhet të jetë shumë zemërgjër, ti pranoj njerëzit ashtu qysh janë dhe mos të pret për gjithë njerëzve të sillen mirë me te. Por ky të bëhet ai i cili sillet me gjithë njerëzit mirë. Bëhu ti si thirrës personi i cili sillet me gjithë njerëzit mirë. Mirë, po mos prit, është e pa logjikshme që të presim që gjithë njerëzit të sillen mirë me neve. Sepse kjo nuk ka mundësi, nuk ka ekzistuar asnjëherë. Për këtë arsye kërkohet nga thirrsi apo davexhiu që të jetë i gjan me njerëzit, të jetë i hapur me njerëzit, të jetë i dirushëm me njerëzit, të fal njerëzit ata të cilët gabojnë ndaj tij e kështu me radhë. Dhe momentin kur besimtari vendos të hynë në këtë betejë apo në këtë adhurim, cila është thirrja në rrugën e Allahut xhalla wala, duhet të përgatitet që do të ballafaqohet me lloj-lloj njerëzish. Andaj nuk bën që sjelljet e tyre jo të mira të merr afër zemrës dhe mandej ato ta e dobësojnë, ta e demoralizojnë e kështu me radhë. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ishte kështu. Ishte i mëshirshëm ndaj njerëzit, i falte njerëzit. Ju e dini rastin kur Allahu azza wa jall e zbret melekun e kodrave dhe e pyet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam: a do që une t'i bashkoj këto dy kodra edhe t'i shkatroj mushrik të cilët e maltretuan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam shumë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u përgjigj me jo, se ndoshta dikush prej tyre del që adhuron Allahun xhalla wala. Mas gjitha këtyre torturave, në gjitha këtyre mundeve që i përballoi nga populli i tij, nga ndoshta edhe më të afërmit të tij, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shndroi turimtar edhe mëshirues dhe fals ndaj njerëzve. Kjo do thotë duhet të jetë cilësia e parë e jonja dhe çdo besimtari i cili don që t'i thret njerëzit në vepra të mirë. Pastaj Allahu xhalla wala çka thotë: wa'mur bil urf.
dhe thirr në të mirë. Thirr në të mirë, thirr në vepra të mira, thirr në islam, thirr në mirësi. Mirë po, mas pari të ka mësuar Allah xhallahu ala me çka duhesh mu stolis. Mu stolista me butësi, me mëshirë, me zemërgjësi ndaj njerëzve. Pastaj, shikoni çfarë kombinimi. Pasi që je stolisur dhe pajisur me durim, me butësi, me mëshirë ndaj njerëzve, ti vepron edhe një vepër tjetër të mirë. Pi thret njerëzit në hajër, në çdo të mirë, në islam, në shpëtim. Andaj analizojeni se çfarë kombinimi i mirë kishte me qenë nëse çdo njëri prej nesh kishte me i posedu këto cilësi, mu stolis me këtë moral dhe me këto cilësi. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë njeriu më i mirë është ai që është më i dobishmi për njerëzit. E i dobishëm je atëherë kur njerëzit i thirrën në të mirën, në të dobishmen, në hajrin. Andaj duhemi që ne të mundohemi sa më shumë të thrasim njerëzit në të mirë po duhet të përgatitemi që jo çdo kush prej tyre, jo çdo secili prej tyre do të përgjigjet pozitiv, apo do të sillet mirë me ne. Ka mundësi që ata të reflektojnë me një sjellje të vrashtë, edhe pse ti sillesh butë me ta, sillesh mirë me ta, mirë po ata e kthejnë atë me vrasësi, me ashpërsi, kështu me radhë. Ka shumë raste në historinë islame, ndoshta edhe dikush prej juve, apo dikujt prej juve i ka ndodhur kësi lloj rastesh që ndoshta kur e ke thirrë ndonjë njeri, i cili më të vështirë ka pas, po them, mangësi në edukatën e tij, në sjelljen e tij, ka qenë shumë i ashpër, mirë po thirrsi ka qenë aq i butë, aq i urtë, e ka folë me urtësi, me butësi, me argument, dhe kjo sjellje ka ndikuar te ai para fjalës së tij, ka ndikuar pozitiv dhe është pendu dhe ndoshta është përmirësu dhe është bërë rob i mirë dhe i drejtë dhe i sinqert i Allah xhallahu ala. Andaj një sjellje e mirë ka mundësi me bë dobi më shumë se shumë fjalë dhe shumë punë. Nëse meditojmë ajetin ku Allahu xhallahu ala ju drejtohet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe thotë: "Dhe në saje të mëshirës së Allahu xhallahu ala ti u sille butësisht me ta." E sikur ti ishe i vrasht ndaj tyre, ata do të largoheshin nga ti. Do thotë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përfitoi zemrat e njerëzve me butësinë, afërsinë që e kishte ndaj tyre. Dhe vëllezër të nderuam, mos të harrojmë asnjëherë që edhe ne dikur ishim në gjendje sikur ata. Andaj të mëshirojmë njerëzit ashtu siç na kanë mëshiruar njerëzit tjerë neve. Të sillemi mirë ashtu siç janë sill njerëzit tjerë me neve. Mos t'i harrojmë ditë kur edhe ne kemi qenë ignorant, dhe ne ndoshta na herë jemi sill me vepra dhe me sjellje të keqe. Andaj mos prezantohemi si të pagabushëm, si të përsosur, si i përsosur dhe pagabushëm është vetëm Allahu xhallahu ala. Gjithë njerëzit gabojnë, gjithë njerëzit mundin me rrjedhë për tyre vepra ose sjellje të liga. Mirë po, të shumë prej njerëzve ka hajër të madh, mirë po, atë begati duhet me ditë se si me e nxjerr, se si me e kultivu, dhe si me e shtin në funksion. E kjo kërkon durim dhe kërkon dituri dhe butësi e kështu me radhë. Dhe cilësia tjetër e tretë dhe e fundit në këtë ajet që ka përmendur Allahu azza wa jalla thotë: "Wa a'rid 'anil jahilin." Dhe shmangju ignorantëve. Vëllezër të nderuam, ka mundësi, ka raste, ndoshta edhe ka mundësi shpesh me ndodh, sidomos kur njeriu jeton në një shoqëri ku me të vërtet padituria, ignoranca është në masë të madhe, atë ka mundësi shumë lehtë me has që pasi që sillesh butë, e sillesh mirë, i durimshëm, i mëshirshëm, me dituri, me urtësi, prapë ata me rebelu dhe me sill keq me ty dhe mos më u përgjigj thirrjes tone. Kjo ka mundësi shumë lehtë me ndodh. Kjo ka ndodhur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka ndodhur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me më të afërmit e tij, me gjallarët e tij. Ata nuk i kanë përgjigj. Bile ka pas për tyre të cilët kanë qenë armiq më të mëdhej të tij në këtë dynja. Andaj njeriu duhet më u përgatit
Besimtari duhet të jetë i përgatitur që ka mundësi gjitha këto me i vepru çka kërkohet prej neve dhe prapë se prapë rezultati me qenë jo i kënaqshëm. Andaj çka kërkohet prej neve? Kur ignorantët mas gjithë ati mundet që jep ti, për ai të ketë dobi, e kthen mirësinë tënde me ignorancë, atëherë thot Allahu xhalla wala wa a'rid anil jahilin. Dhe shmangu nga ignorantët. Çka do të thotë shmangu nga ignorantët? Vëllezër të nderuam, ignoranti nuk din gjë tjetër përveç se me fy, me ngrit zanin, me musil keq. Atëherë ti si besimtar nuk kërkohet prej teje që t'ju përgjigjesh me të njëjtën sjellje. Jo, shmangju, largoju. Si ka thënë Allahu Azza wa Jalla, kur ata i fyjnë ata besimtar, kur jo muslimant, jo besimtar, i fyjnë besimtarët dhe folin keq për ta, qalu salam. Thënë salam. I ignorojnë, ja na shkalojnë. Mundohëm ja arsyetu. Është provu thuj vetes tënde. Është provu me ignorancë, është provu me padituri, është provu me pa edukat, me pa maturi. Kurse falëndero Allahun xhalla wala që dhuroj ty me mëshirën e tij, me mirësinë e tij, dhuroj ty dituri, dhuroj ty ulësi, durim, moral të mirë, edukat mirë e kështu me radhë. Shiko vëlla i dashur. Analizoje dhe meditoje duan cilën e ka po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sa herë ka dalë nga shtëpia. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Allahumma inni a'udhu bika an adil aw udall. Thot o Allah, unë kërkoj nga mbrojtje nga ti që mos të devjoj askën dhe mos të më devjoj mua askush. Au azil au uzal. Apo ta shpije dikën nga rruga e drejtë, apo të shpije mua dikush nga rruga e drejtë. Au adhlim au udhlam. Apo t'i bëj dikuj pa drejtësi, apo dikush të mua të më bëj pa drejtësi. Au ajhal au yujhal alej. Apo të sillen me ignorancë ndaj dikujna, apo dikush sillet me ignorancë ndaj meje. Do të thotë kjo ka qenë duaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sa herë ka dalë prej shtëpisë. E ka lutur Allahun azza wa jall me këtë dua. Do thotë që të sillet mirë me njerëzit, ta ketë sjelljen e mirë me njerëzit, dhe të ketë mbrojtje nga sjelljet e këqija që kanë mundësi më afër njerëzve. Andaj e shohim edhe në këtë dua se sa rëndësi ka dhënë Islami sjelljes dhe urtësisë të mirë ndaj njerëzve që duhet ta ketë besimtari. Andaj vëllezër të nderuar, të jem të durueshëm ndaj njerëzve, të jem mëshirueshëm, falës, zemërgjer ndaj njerëzve. Mos të harrojmë se edhe ne ishim dikur në gjendje të tyre, apo ndoshta edhe më të keqe. Por Allahu dashti dhe na nxjerrin nga errësira në dritën e besimit, nga errësira e devijimit, e ignorancës në errësirën e besimit dhe diturisë. Mos të harrojmë këtë kurrë, dhe kjo ishte vetëm si mirësi nga Allahu xhalla wala. Dhe pastaj të thirremi aq sa kemi mundësi në hajër, në vepra të mira, në islamin e pastër, me urtësi, me dituri dhe me butësi. Të pasi që i veprojmë gjitha këto, maksimumin tanë, atëherë nëse përgjigja apo reakcioni i tyre jetë i ligë dhe jo i pozitiv, i kënaqshëm, atëherë veprojmë me urdhën që na ka urdhëruar pejgamberi Allahu xhalla wala, wa a'rid anil jahilin, dhe shmangju nga ignorantët. Nëse Allahu xhalla wala na dhuroj dituri të pastër, urtësi, durim dhe vullnet në këtë rrugë, në thirrjen drejt Allahu xhalla wala, dhe të na mundsoj neve të veprojmë vepra të mira dhe të vdesim në këtë rrugë duke qenë Allahu xhalla wala i kënaqur me ne. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.